Transplanti u përfundu në mënyrën më të mirë, funksionoi gjithë qka. Kur përfundoi operimi dhe u pat bashkë me nusën, si ishte ai moment? Në të regoj është gjatë sahina në operim, doktorët e këshin kuptu që vërtet e ka një djallë të gudzim shumë, edhe dëshironin që unë e transplantin të abaj live, pa hinë anestezion të plot, vetëm me spirale. Se e ponë që kam gudzimin, kam forcen, më tonë drejtë njerë kam pranu. Ke pranu? Kam pranu që t'jam ashtu. Se thanë, e shumë që e kini një besim plot, edhe a mund është ashtë muj. Muj po, momentin që më kanë thonë a dënë t'a pash veshkën. Se mos që kanë bo operacion në usën, ja kanë zerë veshkën, mund kanë fut në salë. Dhe ka orda i tekniku e shë në kujtuë si sot, edhe kanë thonë, a vëdo me po veshkën, që qëfar veshke keme dhuru, atë nuk kam mujtë me qëndru, i kam thonë, shtenëm gjë ma mirë. Se mos po ndodhe keqja, pe emocione, pe mërzijës. Atë kam qenë shumë emocion. Dhe i thash që... Po veshkën e pe? Po veshkën e posh. Veshkën e posh, ka qenë dikon 15 minuta, unë që kam qëndru në operim, kur më kanë, do me thonë, për anesteziurin që më kanë thonë, më kanë qitë këtë për parsën këto edhe e kam dëgju që kur ka bo njerë brishku, se veshkat janë këto në e vendosin, e kam dëgju që njerë aveç brishkun e kom një, tha sho, tha, ape ndjen dishka tha shbo, tha se ndjen ma, dhe dhe veç bisedo tha me doktoreshat, unë me këto 2 doktoreshat që i kisha në pranë, që i prapë se prapë i përshëndes dhe i falenderoj 2 doktoreshat, Fionën edhe Arjetën, ato i kisha në kratë djathë dhe më vanshin kur ajo, se ti po e kaljan, aja shes sa i fort je, ma të fjart e tyne, por tash nuk mujta me qëndrua dhe tash të në më gjëmë, se s'muj me qëndru më shumë. Faleminderit shumë për rëfimin, këthemi tek ai momenti që të pyta, kur u takove me nusën, pasi kishte përfundu gjithë shka. Me nusën, të dhëtë kemi një qenë në reanimacion. Reanimacion. Me një dhumë, por jo që ka mujtë ta shof nusën, vetëm që njerë ma kanë pru me krepet edhe për mu ka qenë e rëndët. Ka qenë e rëndët se... Unë isha shumë mirë, ato e pasha që është trit edhe me një krevat të spitalit. Aja kishte ban ato që është e... Stam që se ka ba skur se ka që kanë ba dhe ma herët me edhe i shala dhe ta bojnë edhe mas. Po i shala si ndodha skujt. Po ka qenë me gjoja me rëndë për mu kur e kam baja më në qënë dorë me. Prapë ma të bësë që të sajnë, në sikur që shtik që hi, që e pashtë të hi, edhe kur më pa ma më qëj dorë në shtu se isha i mbyllër si në kafas me gjama për rreth, për shkak infekcionit, po e pashën atë në e prapë ma qënë dorën edhe bësë edhe që i pash që i ka infuzionat edhe infuzionat në krah, ishte një dhinjë për mu e po një kësisht edhe emocion i madhe. Se e kalum, po e kalum një sfit shumë të rëndë. Fatmirësisht tashmë e kaluar. Si ka qenë jeta jote pas transplantit? Si është sot jeta jote? Pas transplantit edhe sot, ka ndryshim shumë të madhe. Thash doherë duke falenderu Zotin. Ta thëmë drejten, kur jam bon transplant edhe sa isha në spital, kam thonë, o Zot, veç 4 vite ti kam jetë. Se unë i kisha edhe 3 fëmijët e mi, 2 djemët edhe vajzën, djallin atë ku ishte 14 vjeç, e thesha edhe nëse shala nuk dështoj, po edhe nëse dështoj, edhe ma merë Zoti shpirtin, ti ketë bile djallit pakten 18 vjeç. Për mua kjo ishte e rëndë se... Kjo ishte llogaria. Kjo ishte llogaria ime në atë kohë gjatë mas transplantit. Se dije se në transplant nuk ka që çdo herë dhe çdo kujna ju përshtatet, mund t'i ndodhe me keqe, inshallah si ndodha s'kujt, inshallah ndodh si mu. Që më ka dhënë Zoti jetë, po jetoj jetën, e tani po i baj
Pi ekstremat vite që kam bon transplantin në gosht i bëj.